Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Donald Vesha dhe Beatrice Ramosaj pa dyshim janë çifti më i përfolur i momentit. Dyshja nisën lidhjen brenda shtëpisë, lidhje që u përcoll më shumë zhurmë që nga fillimi. Aktori është nga pretendentët përfitore të këtij reality show dhe me siguri të gjithë prisnim që si Triksa, ashtu dhe familjarët e saj do të ishin mbështetësit e tij. Por ja që nuk është kështu. Angelina Hadergjonaj, kushërira e afërt e Triksës, që i ka qëndruar pranë këngëtares pas daljes nga shtëpia, nuk përkra Donaldin, por mendon se dikush tjetër meriton fitoren. Kështu ka lënë të nënkuptohet përmes disa postimeve të bëra së fundmi. Në storyn e saj, Angelina ka shpëndar foton e Bendi Adaneshanit, në të cilin shkruhet: "Le të fitoj një herë mira, e qeshura, e bukura." Krahas postimit, Angelina ka vendosur emojin e një kupe, duke lënë të kuptohet se po shpreson që Benjata të jetë fituese.